Ես պապան հիշ։ Սենգե իշկրում պրմու, ասնի հեր, ասնի ընեզ ամրանցան, իկեշպետ պայ զանդստան։ Հայդ էլ մի դիմյոտ դետրա։ Fatime, moj fatuș, Fatime, moj fatuș, Fati, poști mi, porti moj blondin, se lumrakin, porti moj blondin, zemra pomba e ton, na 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 na. Fatushin pom chan zavra Veshni herom me amblon brana Kam qka baj veç ma tranu Se ardite non e Bravo! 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 Qashtë shkurt Qashtë mutra jeme Shpreu shkurt Vënja qefin dustit Bravo që ton pëlqeve shkurt Këta shkëna në atët Fatime, moj fatush, Fatime, moj fatush, Fati! Poshimi, për ti moj bjandin, Lumë rëkin, për ti moj bjandin, Zama pëmë lejton, Os kam qka boj veç ma tranu, Se fatushin me du S'kam që boj veç më të rëmë Erdhe, ku ka këtë që dyja një? A dhe taj ku më ka për ty, mirë? A po, në shkurt? Ha? Qa? Së rëzështë të rëmë? Mirë i ku më bo A i ka bo mirë? Mirë Normal më të rëmë e kur dëni bënë Jam blokua Atë ka shqiti të shqiti zanë brëndësër. Me pi cigore atë shumë. Se kam pedonet. O po, se te dhejsh cigore në dhejsh e shkyt në dhejsh tjetërën. Për që ata e ko, për që ata? Arma, se diskutoni këtë ma për. Kë? O, shumë të. Ju, për. Të ne dhejsh me një vend, pi qitoj që të jam blëku. Po. Pima më ndryshën? Po. Të shë bëdime. Të ndryshë, jashë ndryshë. Një gjamë në ndonë? Gjëtë në mojë. Një në mojë. Një në mojë.